Hoxhëm, këtë jetë dinamike, puna, shkolla, këtë jetë dinamike, hoxhë, puna, shkolla, si s'thash, ka dikush që vesh farzët i falë. Dhe me thonë, vjen drejka, thire zani drejka si falë, në zyre apo në punë ati, 4 farzë dhe vazhdo në punë, ose shkolla. Vjen i këndia i falë 4 farzë, vëq, jep selam, vazhdo në punë dhe shkolla. A këshomi po ashtë, vesh farzët. I falë vetëm farzë pasionet. A është në regullë kjo hoxhë? E ka namazin tamam, thene, e ka namazin tamam. Tash, a është në regull. Na themi, ta bësh namazin pak më atë tortën me qërshi për mbi. Tash, më varët krejt për personit si e ka situatën të zojna në pun, në shkoll, në fakultet, kohën e ngusht, nuk i ka minutat sa duhet. Themi, ki atë obligimin fetar e ka bon. Mirë po, tash, nëse kthehemi në drejk, tash, nëse ti i fale 4 reqate, të mbetën 6 pa falë sunete. A 4 reqate ka 1 minut, bëjnë 4 minuta. Po, shtoja dhe një 6 minuta, bon, 10 minuta, se 10 reqate ka drejka me sunete para dhe pas. Se 4 sunete ka për para drejka dhe 2 ka mbas farzit. E nësi i bën këtone, e ke më të plëcum namazin. Por nëse si ki boje, a ki bo gjuna të zoti. Thëna, nuk ki bo gjuna. Por nëse i bën, a shpërblehesh. Po, shpërblehesh. Shumë, më di. Fiton, se e ki praktiku një sunet për suneteve të pejgamberit. E tash, a ka prej ashtime? Ka mundësi me pas prej ashtime? Por që imo studenti, në zonësi, se ka hapsirën ku duhet, se ka vendin sa duhet, e ka vendin pak jëtë sigurt, edhe mundohet vetëm të qënë në vend atë obligimin fetart, në këtë rrasë farzin, i ka folë 4 reqatë edhe ka shku me njëherë në klasë, të nësë ka problem. Mirë po ti që i në pazar, ti që i ki dyqanin tanë, ti që i ki punën private, ti që i s'ke punë heqë, edhe vjen të gjamia, falësh edhe mirë mas farzit, del, edhe as dhikrin se ban, as përmendjen e zotit se ban, as të spisi ban, edhe ti, ku shkove, dole në për gjamies, edhe bile do vënohësh më shumë se ai plaki që ka dole i fundit për gjamies, edhe ai del, edhe ti halojë në gjami, a faktikisht sunetet nuk i fale. Kam i falë të shpia, anë i shala i falë të shpia, pa zakonisht kur themi kam i falë të shpia, nga punët të cilët i kemi kështu të dendura, dinamike, harojmë edhe të shpia pasen nëse i këndia. E tash, për mes më kështë kuptuat e njerëzit, themi elhamdullat që i falen. Fillim i themi elhamdullat që i falen, se mundet edhe mes më falen. Lenet e të falet. E pas e duhet me mësu që i këshira është mirë, nëse ki ko 15 minuta, 10 i ka drejka, bani 10, ma mirë është. Por nëse ven i këndi, si të kesh mundësi, bani 8. Po s'kije, vetëm 4 se jam të gutën hec, bile pa hiqë më s'jesh. Tash, jemi me një situatë me trit, pak edhe ti përgdhelim në të kuptimin se bota elektronike ka shku për para, rrjetet sociale, keni parasysh kanë shku shumë për para, në të në qatët të ndryshme, aj është me një botë ku une vetë nuk e di se në qëfar botë është, se ne jemi një generat tjetër, tri ton dhe gjemë të tonje me një generat të internetit edhe me një generat këtë ndryshe për asaj që në kemi konë ma herë. E përra du të me pasën shumë kujdes edhe si të thrasmi edhe si të spjegojmë mënyrën se si ajduhët të vepron me ibadetin e Zotit që quatë namasë.